Emisari Europian Miroslav Lajçak, pas takimit me kryeministrin Kurti sot në Qeverinë e Kosovës, ka theksuar se Kosova duhet të nisë me themelimin e Asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kurti ka një përgjegjësi për të bërë progres në normalizimin e relacioneve nëse Kosova do të bëjë progres drejt BE-s. Tash ne duhet të theksojmë nevojën për të lëvizur në themelimin e Asociacionit pa ndonjë vonesë. Pa këtë nuk do të ketë progres në Kosovë në rrugën europiane, tha Lajçak. E vlerësojmë gatishmërinë e Kurtit për të vazhduar diskutimet tona shpejt. Do të vazhdojmë në Beograd, ku do të takojmë presidentin Vučić. Lajçak foli dhe për diskutimet që kishin me Kurtin. Patëm një diskutim të thellë me kryeministrin Kurti dhe zëvendës kryeministrin Bislimi, për atë se si duhet të avancohen marrëdhëniet me Kosovën dhe Serbinë dhe për të bërë progres në zbatimin e marrëveshjes të kaluar. Ne dëgjuam me vëmendje pikpamjet të kryeministrit Kurti dhe po ashtu dhe shqetësimet për situatën e sigurisë në Kosovë. Lajçak foli dhe për sulmin e terroristit 24 shtatorit, duke përsëritur se qartë, të gjithë përgjegjësit duhet të dalin para drejtësisë dhe që nga Serbia kërkojnë të bashkëpunojnë plotësisht dhe veprimet konkrete në këtë drejtim.